Koronavirusi është një temë e cila është me të vërtetë shumë e përfolur kohëve të fundit, edhe një temë e cila tek të gjithë ne ka zgjuar një farë lloj frike. A mund të parandalojmë edhe cilat janë ato simptomat e para të cilat mund t'i vërejmë të gjithë ne? Do na i spjegoj magjistria farmacisë Mehrigjana Dervishi Llozoria, pra edhe njerit edhe pronare e farmacisë Farmalife. Përshëndetje dhe faleminderit që ndoshta në këto pyetjet të cilat janë për gjithë shikuesit edhe të gjithëve interesojnë, do na japësh përgjigje. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe ju për vizitën edhe kësaj radhe dhe çdo herë kur keni tema aktuale që vizitoni farmacinë Farmalife. Është një temë të vërtetë e cila ka brengosur gjithë qytetarët e Ulqinit, por jo vetëm. Mund na spjegoni ndoshta se çfarë është koronavirusi? Me thënë drejtën, domethënë çdo ditë ne ballafaqohemi me të njëjtat pyetje të cilat ju tash e keni vënë kena. Domethënë koronavirusi është virusi i sistemit respirator i cili ka filluar më përhap prej Republikës Kinës, ku e dimë të gjithë. Edhe kemi shpresu më shumë që kam arrit më parandalu edhe mas martë në Evropë. Jemi të vetëdijshëm që ditëve të fundit ai kam rrit në Evropë edhe kam rrit një numër shumë të madh në Itali, kështu që të pas parasysh se Italinë e kena afër, niveli panikut ke qytetarët tonë ishte ngrit nivel shumë më të lartë edhe vetëm niveli panikut se për momentin Malizi është, sa i përket koronavirusit, është si shtet është shumë stabil. Nuk ka ala asnjë rast i cili është identifikuar me koronavirus. E keqja për ne si punonjës shëndetësor është që koronavirusi dhe virusi i gripit ose virusi i stinës, i cili është për këtë momentin, simptomat e parë i ka të njëjtë. Domethënë kollite, teshtite, sekrecon prej hundës, skuqje të syve, temperaturë të lartë, kështu që e vetmja mënyrë e identifikimit që a bëhet fjalë për koronavirus apo virusin e stinës, e ka mundësinë mi bë Instituti i Podgoricës me teste të veçanta ose ajo që neve na siguron për momentin është se në masi që qindjena në periudhën e dimnit, nuk kemi lëvizje të madhe të popullatës, nuk kemi ardhje të mëdhaja të musafirëve të huaj, të cilat kanë mundësi me na pru virusin në këta vende tona, kështu që për momentin Malizi është shumë stabil sa i përket virusit, edhe pse gjithë e dim që Italia është shumë afër, që ne kemi shumë shkëmbime me Italinë, por edhe Shqipëria si vendi jonë, kajshia jonë i pari bje, ka shumë ardhje dhe shkime me Italinë, kështu që mundësia ardhjes virusit ekziston, është e madhe, është virusi i sistemit respirator. Rregull, po a ekziston ndoshta ndonjë terapi paraprake që mund ne ta marrim e mos të konsultohemi me mjekun, diçka që ta kemi si preventiv? Atë që ne kemi këshilluar çdo ditë domethënë vizitorëve të farmacive tona, pacientëve tonë, miqve tonë, por edhe familjarëve tonë, janë masat parandaluese, në ku bën pjesë larja shpesh të durve, ajrosja shpesh të ambienteve, eliminimi i udhëtimeve pa nevojë, domethënë udhëtimeve jashtë shtetit pa nevojë të mirëfillte. Domethënë tash për shembull me shku në këtë moment në Itali për vizitë në ndonjë qytet atraktiv, shumë organizata, kështu agjencione turistike, por edhe individ veçantë kanë analuar ato udhëtime. Mas tjetër parandaluese është dezinfektimi i vendeve publike, domethënë së pari higjiena personale, domethënë larja shpesh të durve, dezinfektimi me asepsol, një asepsol fëmijëve në shkolla se ata kemi parasysh që një klasë kemi 30 fëmijë dhe parandalimi edhe i gripit sezonal, por edhe i koronavirusit i njëjtë, me një diçka për dezinfektim durve, edhe dezinfektimin e bankave shkollore, edhe pse e bajnë dezinfektimin e bankës në cilën do të rrinë tanë ditën, nuk ka kur gjatë keqe në atë rast. Elementi dytë, cilin na njësej mund e me ndiku, është rritja e sistemit imunitar. Domethënë forcimi i sistemit imunitar edhe ai bëhet i njëjtë si për gripin sezonal, si për koronavirusin. Domethënë ngritja e imunitetit, përdorimi i medikamenteve, cilat ngrisin imunitetin, cilat ne i marrim zakonisht, ose konsumimi i langjeve në sa më tepër, shmangja e vendeve ku ka shumë njerëz, domethënë ku tubimeve të mëdha. Kështu që
A ka ndoshta ndonjë vitaminë apo edhe ndonjë ilazh të cilën pse jo mos ta konsumon gjatë kësaj periudhe, të cilat janë virozat janë të shumta. Jo vetëm koronavirusi, por edhe gripi sezonal. Po, dhe me thënë, njajtat vitamina C gjithmonë është një antioksidant i mirëfillt i cili ngret sistemin imunitar. Në kombinimin me cink jep rezultatet mira. Në raste kur personi për shembull para se ka virusin, ndjet edhe i lodhur, mund ta marrë një kompleks multivitaminave. Do të thonë aty ku i ka gjitha vitaminat edhe mineralet, të cilat gjitha do të ndikojnë së bashku. Një propolis apo një sprej me propolis i cili do të dezinfektojnë këtë pjesën e parë të rrugëve të frymarrjes, gojën, fytyn, njëjtë do të bënte mirë në raste kur na vetë kemi dyshime që kemi ndenjë në një ambient ku kanë qenë shumë vetë cilat janë kollit. Pastaj kemi edhe preparate tjera në bazë të echinacea, se echinacea është njëjtë e njohur si preparat për ngritjen e imunitetit, por që echinacea preferohet fillohet merret disa ditë përpara se të shfaqen simptomat e para. Konsumimi sa më tepër i langjeve, konsumimi i çajnave, çajit me mjaltë, çajit me mjaltë me limon. Domethënë tani janë të gjana të masa parandaluese, por edhe të ngritjes imunitetit, se kemi raste tash në Itali që virusi shpërhap shumë, domethënë virulencën e ka shumë të madhe, numri i të prekurve rritet çdo ditë, domethënë OBSH-ja, Organizata Botërore e Shëndetësisë, ne informata të ngritjes numrit çdo ditë, gjithashtu edhe numri të personave të cilat kanë pas kontakt me njerëz të cilat nuk e kanë pas gripin, këtë koronavirusin, domethënë ka edhe njerëz të cilat janë përçues të koronavirusit e që ne nuk e dimë që e ka dhe që e përcjellin. Kështu që sidoqoftë masat parandaluese se i marrin gjithë për të mirën e të gjithëve, nuk ka kur çat keq. Ekziston ndoshta ndonjë vakcinë e cila është mirë që ta kemi ne në organizmin ton si mbrojtëse? Vakcina mirëfillt për koronavirus nuk ka dalë ala. Por edhe kur dalë, domethënë vakcina për momentit që shpiket deri në momentin që mbërrin për popullatën, duhet një periudhë caktuar kohore ku bëhen edhe ata verifikimet e mirëfillta të vakcinës. Kështu që vakcina Organizata Botërore e Shëndetësisë ende nuk ka hap një informat a janë dhe pak më të mbrojtur nga koronavirus pacientët cilët janë vakcinuar për gripin sezonal. Domethënë aty nuk ekziston një informat e mirëfillt. A kanë dhe pak benefite ata cilët se ne zakonisht e dimë që me këtë vakcinën për gripin sezonal i kemi të vakcinuar kategoritë më të ndihshme, domethënë personat e moshuar, njerëz që kanë transplante, njerëz cilët kanë pas dhe një sëmundje e cila i ka shkaktuar imunodeficiencën. Kështu që në përgjithësi Organizata Botërore e Shëndetësisë ende nuk ka informatën e saktë për atë se a kanë benefite këto që janë të vakcinuar me virusin e gripit. Diçka e cila shumë ka ngjallur interes tek gjithë, jo vetëm banorët e Ulqinit, por në përgjithësi kanë qenë maskët higjienike. Sa janë ato mbrojtëse për koronavirusin? Problemi i maskave është problemi kryesor për momentin në gjithë regionin, por edhe me gjërë. Problemi i maskave është se, domethënë për momentin, ju kam thënë edhe një herë, Mali i Zi për momentin nuk ka koronavirus, domethënë nuk ka asnjë rast të identifikuar. Unë besoj se sistemi shëndetësor i Malit të Zi është bajegi përgatitur për ardhjen e vetë virusit, edhe në momentin që të paraqitet virusi, besoj se ka me pas edhe maskë. Por ajo që ka është shumë e rëndësi, edhe që ata maska normal kene mi pas edhe në farmaci, por shumë e rëndësi është që masa nuk është masë parandaluese. Domethënë maska ju, si person, nëse arrini një ambient ku ka njerëz të infektuar me koronavirus, realisht nuk ju mbron, ose nuk ju mbron shumë. Për shkak se elementi i parë është që tanë ata maska të cilat ne i kena pas, to janë maska të cilat përdoren për kirurg edhe për reanimator. Domethënë ata janë maska të cilat i mundsojnë kirurgut gjatë operimit që sekrecionet e tija mos me dalë mbi paciente. Elementi i dytë është që po edhe ta keni një maskë atë mund ta mbani 2 maksimalisht 4 orë. Aja
domethënë ose e keni marrë ndonjëherë maskën, keni parasysh që ajri i cili del për sistemi tuaj është i lakt, edhe ai kam i lakat mask. Në momentin që ajo maskë është e lakt, ajo maskë, domethënë ai është maskë më e dëmshme se me qenë një pa maskë. Kështu që maska preferohet për personat cilat janë smut, që mos mi infektu ata përreth, edhe normal që maskat kanë mu dash mu majt personat shëndetësor, cilat kanë mu kujdes për personat e infektuar, se edhe për personat e infektuar, pavarësisht që është koronavirus apo edhe tjetër vetëm gripi sezonal, personat cilat kujdesen për ta kanë nevojë me majt. Sa janë përgatitura farmacitë në përgjithësi në Maltësi, jo vetëm farmacia juaj, për një virus i cili vjen siç kë i pa lajmëruar? Pa, në përgjithësi përballën më të madhe, edhe në këtë ditë e frigës më tepër që se ka virusin në Itali. Para edhe tash, mund me u thënë që farmacistat në komplet malin e zi e kanë bërë punën, domethënë shumë mirë, kanë ul nivelin e panikës, se veçoja ka qenë e nevojshme, domethënë ka qenë e nevojshme edukimi i vazhdueshëm i popullatës për ballafaqimin me virus, para edhe për parandalimin e shpërndarjes, se edhe në momentin kur ta kemi një virus në një klasë në shkollë tonë ose në një institucion publik ose në të, domethënë si të dim si të sillena, edhe si ta parandalojmë që ai virus, ka një person mos bëhet virus këta në qyteti. Domethënë që ta ulim numrin që të mundohena me masat parandaluese që ta ulim numrin e përhapjes, se e dim që koronavirusi ndallim me virusin e gripës është shumë më virulent. Domethënë përhapet ka shumë më tepër persona dhe shumë më shpejt. Unë ju falenderoj shumë për gjitha këto këshillat të cilat i keni ndarë me shikuesit e radio televizionit Teuta, ju dëshiroj gjithë të mira. Faleminderit edhe një herë për vizitën.